shkruan profesor doktor Arben Malaj. Është koha për dorëheqjen. Kjo ishte përgjigja dashamirëse që u ktheva sot disa kolegëve që më pyesnin lidhur me Ahmetajn, ministri që pretendon të menaxhojë 1.8 miliard borxhe që do të paguhen nga taksapaguesit shqiptar, rezulton të jetë mik me biznesmen që akuzohen brenda dhe jashtë vendit për skandale korruptive. Ata janë përfitues të kontratave qindra milion euro nga Rama në një nga fushat preferenciale të mafiozëve për punimin e mbetjeve. Aq miqësi ka ministri Ahmetaj me këta të akuzuar, sa në aksidentin e qershorit 2017, pas udhëtimit për turizëm kultur në Rumani, sipas dëshmitarve që i nxorën nga makina, bashkë me të, ishin edhe dy të shumë kërkuarit për korrupsion, por lista e plotë të plagosurve dhe të shtruarve në spitalin e Tetovës nuk u bë publike. Kur ndonjë kolegu i sugjeron dorëheqjen, ata armiqsohen me ju, por kur më vonë ju rezulton më keq, ata ankohen se shefat e tyre i kanë keq përdorur deri në palc. Ministri e ka akoma një mundësi të shërbej vetes, familjes dhe vendit të tij, të fitoj statusin e të penduarit, jo thjesht për të shpëtuar vetveten. Ahmeta e kupton më mirë në anglisht rastin e miliarderit amerikan Jeffrey Epstein, që u shërbeu me turizëm seksual shumë njerëzve të plot fuqishëm, të cilët e braktisën derisa ai i preferoi vetvrasjen. Statusi i të penduarit të jep edhe mbrojtje fizike, pasi për çdo që ka shërbyer për korrupsion e kapje shteti, vjen një moment që të fortët që e kanë keq përdorur mund t'i rrezikojnë edhe jetën. Le të shpresojmë që ata që pretendojnë se janë shumë të mençur, të mos bëjnë zgjedhje jo të mençura për veten, familjen, por edhe për vendin e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.